Briska gjinjet po zhduken sepse dikur kishte 173 briska gjinje në këtë qytet, derisa në vitin 1943 briska gjinjet e Prizrenit patën themeluar kooperativën e parë në gjithë Ballkanin. Ata ishin ndërzetarët e parë të këtij qyteti, për esnaflëkun e tyre dëshmuan vetë çarshia e vjetër e shekullit të 16. Nga gjitha i numër i madhe këtyre zejtarve, gjithësisht briska gjinjeve tash kanë betur një aktiv dhe një tjetër po kështu pak më pasiv. Aktiv vazhdon të mbetet briskagjiu Shadan Shilik, i cili mban dyqanin për anteqës Helveti, i cili pohon se tani më nga 4 vëllezërit e tij ai ka mbajtur këtë dyqan. Llogari vetëm për ekzistencë. Punojmë se është një zanat që nuk ka shumë, nuk është e profitabile. Është zanat, art është. Me çmimet shumë të vogla edhe e ruajmë këtë traditë. Po. Vinë turistat, vinë zakonisht turistë, me punim me turista, sepse ata dojnë diçka fundore, vendore të Kosovës. Beson se këtë zë do të mbaj pak prej zorit, por pak nga dëshira dhe prej amanetit të babës ti. A i tregon se dhe kështu pon se kjo zë tashmë është duke mbijetuar me pak halle, por me shumë mundim. Po, kemi tradicion 75 vjeqar, prej gjagjajit, babës dhe unë personalisht. Po shpresojmë që djalin e kom, edhe ai është tash momentalisht në fakultet, po ka interesim, po njerë shkolla është në prioritet. Neve bris që i prodhojmë prej lloj-lloj brineve, modelet lloj-lloj kemi, edhe në teh mundemi të shkruajmë qa donë mështeri ju, edhe emnin ose qa donë i ta turistat, për shembull, e morin për dhurat, bris burekit i prodhojmë, për furazhit, për pica, e qëto senet që jenë. Po kështu të regonë se qeveria qendrore nuk e ka përkrarë asë njëherë, por a i të regonë se komuna e Prizrenit i përkrarë materialisht, pastaj a i thaj se u ka hequr të gjitha tatimet dhe taksat komunale dhe kështu lavdëron komunën, por është e befasishme se zejet e vjetra ende vazhdojnë të zhduken edhe pse komuna po i ndemon mjaft. Po vlen të ruhet sepse në Evropë shumë është e vlefshme, zanatet e vjetra janë të vlefshme, si për shembull në Francë, në Itali janë shumë të rëndësishëm këto zanate, edhe janë në mbikëqyrjen e komunës. Po edhe në Kosovë, unë jam i kënaqur për shembull, personalisht jam i kënaqur për komunës. Ka ndihmuar qeveria për shembull konkretisht deri nga ministri? Nga qeveria jo, po prej komunës Prizrenit jam i kënaqur. Po ashtu, tatimet e vjetore ato i kemi të ashtu prej komunës jemi të kënaqur. Na bëjnë donjëherë ndonjë ndihmë. Jemi të ftuar nëpër panajire, na ftojnë shpeshherë nëpër panajire të Evropës. Po financiarisht masi jemi të dobët nuk mundemi të marrim pjesë, po nga herë komuna na ndihmon. Ashtu prezentojmë, jo që vetëm zanatin tonë e prezentojmë, edhe Kosovën, po edhe Prizrenin, që edhe neve dim diçka të punojmë, kemi një farë arti, se nuk mundemi të jemi të famshëm me ndërtesat e mëdhaja, nuk i kemi atë, ne si ambasador kulturor mundemi të përfaqësojmë Kosovën ose Prizrenin, që edhe neve dim diçka, edhe ne kemi një farë arti. Mua më kanë ftuar disa në festivalin e Trierit në Francë, por asnjëherë nuk kam marrë pjesë sepse nuk kam para, thekson ai. Zeja e briskagjiut dikur ishte privilegj, tani është mbjetes, ka theksuar për televizionin Besa zotri Shilik.